Delulu land. I thoje shoqës ngushtë, "Ua, më bëri like, mendoje martesë, mendoje Tani, fëmijë." më fal, po je delulu. Unë mund ta bësh të dashurohet me mua. Ata kanë frikë nga një lidhje, nga shumë lidhje nuk kanë frikë. Kur nuk e frika një lidhje dhe shumë nuk të rëndës. Ky më tha, mirë të marr unë telefon, tha se jam me njerëz. Ai ndoshta është akoma me njerëz. Ai nuk na poston ne në story sepse nuk do që çunat e tjerë të na ngacmojnë ne. Pastaj gjithë çunave gjithë ti ke shumë lidhje, nga këto mund të zgjedhësh më të mirën. Sa cute. Kaq i lehtë është. Kur zgjedh me ty, thot shoqeve çfarë dhurate ti blej që t'ja bëj qefin. Mirë që ka akoma vajza që mendojnë kaq mirë dhe u ndodhen në mesin e katër intelektualeve shqiptare. Shifini llojet e gocave kur bëjnë shopping. Te ka vesh Elvana Gjata dhe e ka postuar në story biles. Miss! Liqeni i tha 2025. Dhe të na përfaqësoj në Miss La Villa 2025 është Blind leading the blind.